Pavarësisht përplasjeve dhe akuzave të ndërsjellta, majoranca dhe opozita janë bërë bashkë në përurimin e bustit të ish kryeparlamentarit Pitra Arbnori. Miku i gjithëve. Të djathtë ishin të gjithë atje, edhe ish kryetari i Kuvendit Josefina Topali, por që shmangu takimin qoftë edhe formal me kreun aktual të Partisë Demokratike Ljulzim Basha. E nëse për pak minuta për hir të ceremonisë, palët kaluan momente paqeje, në seancën plenare, përballja politike u rrëzgjua menjëherë. Konflikti politik bërë që as në seancën e parafundit të këtij sesioni parlamentar të mos votohej projekt ligji për statusin e gjykatësve dhe prokurorëve. Opozita kërkoi sikusht rivotimin e ligjit për ndërtimin e teatrit. Rikërkoi që të rivotohet ligji për teatrin, pasi votimi ka qenë i parregullt dhe për shkakun se ju nuk lejoni të korrigjohet ky veprim i gabuar nga ana e kuvendit, në shenjë proteste ne do të largohemi nga kjo seancë, pasi nuk mund të qëndrojmë në një kuvend ku vidhet vota edhe kur nuk ka nevojë për ta bërë këtë. E pas qëndrimit, opozita u largua, ndërkohë që socialistët u lanë balla në pamundësi të votimit të ligjit për magjistraturën, por edhe të ndryshimeve në kodin rrugor, për shkak të nevojës së votave të opozitës, kërkoi shtyrjen. Nuk kanë asnjë arsye të qëndësishme që përmes një bojkoti të shpikur për një çështje që nuk ekziston, të bllokojnë votimin në kuvend, shtyrjen, qoftë edhe vetëm me një vit. Dhe këtu jam gatshëm të bëj propozimin në emër të grupit parlamentar të Partisë Socialiste drejtuar opozitës e në mënyrë të veçantë Lëvizjes Socialiste për Integrim, të cilët e kanë bashkëvotuar me ne këtë draft që është gati. Mos ta shtyjmë për 2 vjet. Ta shtymë vetëm për një vit, vetëm për vitin shkollor të magjistraturës për 2018-2019. Të hënën e ardhshme është mundësia e fundit që parlamenti të votojë ligjin për magjistraturën në mënyrë që të plotësohen vendet e lëna bosh në sistemin e drejtësisë pas shkarkimit të gjykatësve dhe prokurorëve nga vetingu.